Të gjithë të mendem për të. Pas këngëve, tekseve dhe zërit të ti. Reper i cili vetëm me një refren të ti arin 100 mijë klikime në YouTube apo edhe në ndonjë kanal tjetër. Shumë rallë keni parë, vetëm përmes fotografive, por padyshim mbetet më i pëlqyeri shumicës prej jush. Ai i cili shumë shpejt do jetë në mesin tonë. Në muajin korrekaj do performojnë në kryeqytet fal kompanisë Powwow Entertainment, të cilët pas shumë kohësh arritën ta sjellin Viktor Palokaj, aka Unikatili në Prishtinë. Viktori së bashku me TBA jeton impresionin e Clapton, do jenë pjesë e festivalit më të madh të organizuar ndonjëherë në Kosovë nga Powwow Entertainment. Data 15 korrekt do e gjejat në stadionin e Prishtinës. Festivali organizuar nga Powwow Entertainment, i cili do zgjas për 3 ditë, do sjellë edhe emra të tjerë të muzikës botërore. Me 5 korrekt, ju do keni mundësi ta dëgjoni rap këngëtaren Eve, e cila për herë të parë vjen për të performuar në Prishtinë. Si duket, muaji korrekt do jetë bombastik për gjithë ju adhuruës të muzikës rap. Se çka do keni mundësi të shihni e të dëgjoni në këtë festival, e ndjekim në vazhdim materialin e radhës. Ej, përshëndetje. A më nëshmen më nga tregu arsion kryesore pse ke fillu më marrë me hip-hop, stopimi edhe përsëri vazhdimi dhe i muzikës? A, ka njerë njerë i ndryshojnë prioritetet, qefet, ka njerë kom qefë në vë muzikë, ka njerë së kom qefë. Qysh ka arderit e kompletimi albumit edhe ideja për shqitjen e ti pikërish në ditën kur 50 Cent ka pas koncert në Kosovë? Album jam po kryt për afërsirës njëtë në kohë. Nuk e kom pas finalin me kryqa dherë, për qatë të qatë qëllu puna. Edhe dini t'i ka konvenu me shqiqa dherë edhe po bo, para të mund t'i zhu. Viktor, ju njëni se revolucionari muzikës hip-hop shqip. Keni shëcijel një frim krejt ndryshë në Kosovë, prej nga i keni pos informatat atë sakta që me bo një popull shqiptar anë mba në botës mi ndëgju? A, me ka du drejtë me në pëj kom shimbas të informatat, pëj boj vich shimbas të preferencat të mija. A, që kanë gjithë vetë në gjinja në muzikëtena, atë da jo është që të shka. Viktore, ke pas një pauzë në muzikë, jeni rikthy në kongën e Besnikut me Besnikut 2x2. Sa shëtëm e më vend thonë që e pagu për me bo atë reptura, ashtë të vërtet? A, jo. A, në që ato mi jara një atë të rëndhe që ta që të tëve. Unë në me pitin në që ka të zëllu pasum e mu pas për këtë arsia ja vojnë se hirëm gjithë se na jëmë si të zëllonja shoki ta bishiteri. Më në shme mi të regu antarë të vërtet TBA për momentin që janë. Kjera dhe që në përkaj mu dhe të barë një në antarë të vërtet të barë. Cilat kanë qenë kërkesa tuja që ja keni bo kompanisë Powwow që ju t'jeni prezent në Kosovë? A, kënë tjesht biznes. Pa kur falë konspiracioni këto, ku gjithë ka pas jashtë zakonshme prej kontarëve tjerë. Shqipe, a keni me pëtu në RPR nga Kosova që të përformaj se para grupë në koncertin tënë? A, ka me pas në safirë për i të nënëve. Shqipe, a jenë djeni që i madhe Ismail Kadari ju ka cilësu si poet? Edhe si, e merë një si privilegjë këtë prononcim të Kadarit. Po në qarë që vërtej, do të më vjenë mirë, su që i po, e të konsideroj si privilegjë. A punën e tina që mëjtë që qëra. Okej, Unikatili, a më nëshme më kalëzur rrëth të rejave tuja për pos koncertit në verë, qka tjetër presim nga te? A, ka me pas album, temin, album të bashkëpunime me punktar tjerë, a qëllë që në ata së punëtja me folë pa u krytë, a, nështë ta dhe video ka fundi vitit, nështë da të sende tjera, ta shojnë. Kazoj prestam që më dojmë shty, dost me mu nuk kanë shanë dhe. Kusoj vërtet, dost me mu, kus nuk është as nuk pëndu, s'ki ku, me shku. Okej, so ku në komi pas albumi edhe ju ke revanshu ndë një artiste apo reperi, si në Kosovë është edhe në Shqipëri? A, përgjithin e kësaj piti e merë kur del albumi. Këthejmë prap të konga anive me kongë cilën kishe bo buj shumë të madhe në Europë. Qëndruat parët në iTunes në Zvicër,
A mund t'ma tregësh si ka ardh ideja për me lansu kongën në iTunes? A von dit solid case të qesin muzikin në iTunes. Okej, shive, kisha pas dëshirë që mas kësaj bisede me bu një përshëndetje shumë të madhe për Kate Pansat ku të shiki edhe një mini paralajmërim nga guaja jote për koncertin që kime majtë në Kosovë. Okej, unë e ka tirin ka me kom Prishtin me 7 në përre. Dashni për Pansat, kemë Pansat mas eger edhe kishen ka përbohet mas shumë të i përhatër të ne. Alright, shipe, faleminderit shumë. Ai, ciao. Tong tong. Tasha vashela der për ini, dos më njerë se ku mbi. Ke gra puneri a ti faleminderit për dashni vla. Është hera e parë që kompania Pow Wow Entertainment organizon një festival të madh treditor në Prishtinë. Pikërisht Pow Wow Entertainment arriti të plotësoj kushtet dhe të bie dakord me reperin e famshëm Unika 8, të cilin askush deri sot nuk arriti ta bindë për të performuar në kryeqytet. Data 15 korrik do të gjej atë në stadionin e Prishtinës së bashku me antarët e tjerë të TBA, Jetonin, Presionin dhe Clapton. Në kuadër të këtij festivali do të marrin pjesë edhe emra të njohur në botën e muzikës ndërkombëtare. Pow Wow Festi kam fillu me datën 5 korrik me eventin e parë që është për hir të parë një artiste femënë cila vjen me performu në Kosovë, ajo është TVI, këngëtarja e hitit të njoftën Who's That Girl. Ma ndemi dojtë të nëndë, kemi me pas një event tjetër që detajt nuk mund me ju zbulu e as artistin cili të gjenë me performu. Është qështje më sëmë orë shpo ditësh, kur kemi me konfirmu edhe me bu publike për media, cili dhe tjetë artisti, cili dhe performe me dojtë nëndë, jemi të e pritë vështë një letër shumë blefshme dhe më ndej e bojnë publike dhe me dojtë në pasë ndajtë është koncerti shumë për foljon, koncerti ma i madhë besoj diri më tani, koncerti unikatilit. Festivali që dhe të jetë brenda muajit korrekt nuk dhe të ketë vetëm një vend veprimi. Në këtë festival janë tri koncerte cila do të mbahen në tri lokacione të ndryshme. I pari dhe i dyti do të mbahen në lokacione të tjera, i treti do të mbahet në stadionin e Prishtinës, për faktin që është unikatili, pritet të ketë një fluks shumë të madh njerëz, jo vetëm prej Kosovës, por që do të vinë edhe prej vendeve tjera. E interesimi për këtë festival edhe për natën që do të performojë reperi i famshëm shqiptar Unika 8 dhe grupi i tij TBA ka filluar qysh tani. Për detaje më të holëseshme edhe disa surprizat e tjera të cilat do i kuptoni edicionit në vazhdim, do të na flasin vetantarët e Pow Wow. Shout out to my nigga Unika 8 in Cali. Shit boom man.